Dhjet një femër vërtuese plazhi? Pa tjetër që po. A ka në Shqipëri? Sa janë ato? Po, pa ato? Tjetër që ka. Po, aktualisht nuk e kam numrin e saktë, mund të jenë, nuk e di, nuk e kam numrin e saktë, faktikisht nuk jam informuar për këtë gjë. Po, ka, pa tjetër që ka, sepse ne bëjmë takime dhe bëjmë ledhje dhe shumë herë me vërtuese dhe me instruktorët kolegët që kemi, edhe ka, kam vënë që ka, po nuk e kam numrin e saktë, mos gënjej. Qartë, ju folët për masat e sigurisë? Po, si flot jemi tek mbi 1400 vërtuese në gjithë Shqipërinë. 1400. Ju folët për masat, për detyrat që duhet ketë një vërtues plazhi. Por ndërkohë, me infrastrukturën këtë vit, këtë sezon, jeni të kënaqur, keni kërkesa ndaj autoriteteve? Po, kemi edhe kërkesa, kemi, po vazhdojmë përgatitjet akoma, se shumë biznese thuaj se nuk janë hapur akoma, klasë për pjesën e Shqipërisë mesme, gjithmonë, se unë këtu operoj. Po. Por besoj që do kompletohet shumë shpejt, brenda 10 ditëve kompletohen gjitha gjona, por... Po cilat janë kërkesat? Vazhdojnë edhe instancat e kontrollit, që të agjensisë kombëtare për qytetit që vazhdojnë me kontrollet aty, që bëjmë paralajmime dhe momentin që ai nuk ushtron, domethënë nuk i bindet aty, vazhdojnë penalitetet pastaj me radhë. Po. Zoti Hoxha, çfarë ka ndryshuar nga vjet? Përsa i përket sigurisë në plazhe. Nga vjet gjëja më kryesore është ndërgjegjësimi i biznesit edhe i pushuesve. Në çfarë kuptim? Sepse po ndërgjegjësimi i biznesit në radhë të parë që e kërkojnë tani vet, se deri para pak vitesh nuk u njihte fare vetësi plazhit edhe ne si instruktor me mbështetjen e federatës kemi bërë një këmbgulje shumë të fortë për ta bindur biznesin që ta merrin një vërtetues plazhi, sepse po të marrë një shembull, ato paguenin një roje parkingu edhe nuk paguenin një vërtetues plazhi që kishte të bënte me jetët e njerëzve. Kështu që janë ndërgjegjësu të gjithë bizneset, paka shumë, vazhdojnë, pavarësisht se kanë dhe çik mungesë personeli, mungesë stafi, po janë ndërgjegjësu të gjithë edhe turistat, shqiptarë sidomos, janë ndërgjegjësu të gjithë dhe nuk e, falë për shpejë, nuk e injorojnë më pjesën e vërtetuesit tabel, por e dëgjojnë. Edhe lexojnë me vëmendje pjesën e tabeleve që vërtetuesi i plazhit ka vendosur aty. Dhe kjo është një gjë e mirë. Një plazh ka ca tabela aty që të tregon çdo gjë, të tregon sinjalistikën e flamurëve që ke përballë, të tregon se kur duhet hysh në ujë pas ushqimit, të tregon të gjitha